në një shtet demokratik. Zonja Jaho, po shija pak që urdhri i psikologut është krijuar pra si grupim në vitin 2017 dhe pastaj më njëherë pas 2 vitesh ka marrë dhe një certifikim të rëndësishëm nga organizatat ndërkombëtare, që do të thotë puna ka qenë duke patur progres dhe pastaj në një pik erdhi rënja apo problemet kanë qenë të vazhdueshme që prej fillimit? Unë do thoja që njëndër problemet më të mëdha të atij institucioni tashmë ish presidentja Zonja Treska, pavarësisht mënyrës se si është paraqitur me të gjitha aktivitetet që ka bërë, nuk ka pyetur antarësinë. Dhe një drejtues që nuk pyet antarësinë dhe nuk pyet antarët e Këshillit Kombëtar. A e dini ju që kemi një antar të Këshillit Kombëtar që më një herë pas asamblesë jashtëzakonshme dha dorëheqjen? Pse? Se nuk u mbajt përgjegjësi. Domethënë, në momentin që ne dolëm kundër, të tërë ikën nga përgjegjësia dhe të nga nga tjetër nga dalin certifikime dhe aktivitete, kur ti këtu në Shqipëri ke 350 psikolog që i drejtojnë kryeministrit sepse çështja ka ngelur në një ngërsh të pamarrë. Domethënë, psikolog të cilët kanë pa kënaqësi me mënyrën e leadershipit dhe nga ana tjetër kemi një urdhër që në asamblenë e tyre ishin më pak se 90 vetë. Pra kjo është vërtet një paradoks shumë i madh dhe mendoj që të gjithë ne duhet të ndërgjegjësohemi dhe të marrim masat e duhura që në këtë situatë nuk mund të vazhdojë dot kështu, sepse preken qindra psikolog të cilët kërkojnë patjetër se largohet nga zyra Zonja Treska, sepse me vullnetin e tyre të plot, sepse në mënyrë demokratike, në mënyrë transparente, ne tashmë kemi një drejtues të ri. Meqense Zonja Treska na injoroi, nuk erdhi as në takimet e asamblesë. Pra ne jemi antarësia. Urdhri psikologut nuk është një president. Urdhri psikologut në çdo institucion nuk janë antarë të Këshillit Kombëtar. A mund t'i pyes për diçka? Se ka vazhduar dhe debatin. Kush e zgjedh presidentin e urdhrit? Del nga asambleja? Antarësia. Pra ajo asambleja që dhe ka shkarkuar tani, apo jo? Asambleja, po. Okej. Dhe për ta, me që se nuk e kemi zonjën Treska në debat, për le të citojmë 2-3 deklarata që ajo ka bërë. Ajo thotë që urdhri vjon punën me normalitet, pra është gjithçka normale. Problemet institucionale që psikologët kanë ngritur si shqetësim nga janari janë zgjidhur, por në rrugë institucionale në bashkëpunim me ministrit e linjës. Dhe disa shqetësime po vjojnë ende të ndiqen. Pra, si pasaj, gjithçka është normale, nuk ka asnjë problemi, gjithçka po ndiqet nga Ministritë e Linjës, nga institucionet përkatëse. Ju si do t'i përgjigjeshit atyre, Altin? Po. Para punë si herë, një person i cili jeton në një bot imaginare dhe hall po 700 psikolog që mlidhen në dy asamble, bajnë shkresa, janë 328 firma që janë shumë peticion dhe i mohon aktet notariale të shkarkimit nga organi më i lartë që është asambleja me datën 30/2024 është akti i shkarkimit me gjithë antarësinë, listat dhe regjistrat e 295 antarëve, 400 antarë që ishin tek e para shkresat, o jemi çmendur ne o çmend dikush tjetër. Dhe duhet ta dini edhe një fakt që është shumë i rëndësishëm. Ju mund thoni, urdhri psikologut nuk ka organ kompetent. Si mas ligjit për profesionet e lira, unë i kam bërë dhe një email ministrisë së shëndetësisë, që urdhri e qunë organ kompetent, si mas ligjit 40/2016, për një psikologut, ministria nuk është organ kompetent për urdhri. Asambleja Kombëtare është organi më i lartë. A i në lidhet në dy forma, o kur e thret pjesa presidentit, po kur vetëm lidhet. Në dy herë vetëm lau, që nuk ka ndonjë në histori të Republikës Shqipërisë, që në profesionet e lira me umlau. 400 psikolog në janar, 295 në maj, 328 firma këtej, tani realiteti Me gjithatë, për vazhdojmë të citojmë zonjën Treska. Po, sepse pak më parë na tregoi edhe për kallëzimin që është dorëzuar në prokurori zoti Nika. Ndërkohë nga ana tjetër, duke qenë se ne kemi mundur ta kontaktojmë zonjën Treska, ajo thotë që nuk ka asnjë proces ligjor të hapur ndaj saj. Pra, gjatë gjithë kohës është duke i munduar të gjitha. Nuk të vjen zonja Treska në një përballje live. Përse? Nuk i vjen, sepse tashmë për të është një kallëzim penal në prokurori për shpërdorim detyre.